Pjesa më e madhe e bizneseve të regjistruara mendojnë se konkurrojnë në mënyrë të pandershme nga sipërmarrjet informale dhe janë jo pak, por 70% e bizneseve formale në rang vendi në fushën e turizmit që thonë se ilegalet po i dëmtojnë seriozisht. Të dhënat kanë dalë nga një anketimi Këshillit të Investimeve që konfirmojnë se aktivitetet informale janë të shumta dhe nuk janë konstatuar nga institucionet përgjegjëse me qëllim që ato të mbyllen. Raporti citon se modeli biznesit dhe informalitetit ka specifika sipas destinacioneve. Nëse në nivel kombëtar 70% thonë se konkurrojnë nga informalet, në bregdet përqindja atyre që kanë konfirmuar këtë është me ulët, 68%. Ndërsa 23% e bizneseve janë shprehur se nuk ndjen konkurrencë nga sipërmarrjet e paregjistruara. Më të prekurit më sa duket nga konkurrenca e pandershme janë bizneset e sektorit të turizmit në zonat me orientim kulturor dhe historik, pasi 90% e tyre janë shprehur se konkurrojnë pandershmërisht nga informalet. Në prezantimin e anketës, biznesi ka sqaruar se informaliteti më i madh vjen nga apartamentet apo vilat e pashitura, të cilat së fundit po jepen me qira për vizitorët e huaj, dhe këto kanë nxitur konkurrencën e pandershmes. Formalizimi i sektorit sipas tyre mbetet kompleks dhe duhet të konsiderohet jo vetëm pjesa fiskale, por edhe aspektet që lidhen me ofertën turistike.